Tetova dje dhe sot është renditur e para në nivel botror për nga ndotja aerit, pas tetovës vjen kryeqyteti e Egjiptit, Kairoja. Ndotësi më i madhi tetovës dhe rrëthinës është kombinati Jugohrom, i cili punon pa filtra dhe jashtë të gjitha standardeve ekologjike. Ministri Ekologjis Nurhani Zairi, edhe pse dhe vetë është nga Tetova, nuk ka marrë asnjëherë masa në këtë drejtim. I pyetur sot se si ndjehe që qyteti i tij është më i ndoturi në botë, ai u përgjigj kështu. Sot kishim një takim, siç e pat, e prezantuam studimin për trajtimin e ujërave të zeza për qytetin e Shkupit. Është projekt shumë i rëndësishëm. Edhe ky është një projekt që pritet të gjendë në formë dhe mundësi për realizimin e këtij projekti, që të mbrojmë ujrat, gjithashtu edhe të mbrojmë ambientin. Sërish tentuam të marrim përgjigje më konkrete, por kësaj herë i Zairi u ahodhi fajin qytetarve, të cilët sipas tij duhet të jenë më të kujdesshëm në mënyrën se si ngrohen gjatë periudhës së dimrit, duke mos përmendur fare Jugohromin si faktor numër 1 ndotës për ajrin në Tetovë. Por ndërkohë që mbrojmë ujrat, ajri është vazhdon të mbetet i ndotur, bile Tetova është i pari në nivel botror për i këto qytetarët të jenë më të kujdesshëm. So është vetëm problemi i qytetarëve ose Jugohromi është këtu? Janë shumë faktor, por një ndër faktorët kryesor është edhe vetë qytetari. Unë, ju, të tjerët, që të kemi kujdes tashë të tje me ngrohje, cilin lojtë ngrohjes të kemi, të kemi shumë kujdes të respektojmë vendimet e kuvendeve komunale dhe kryetarëve të komunave për komunikacionin, regjimin e komunikacionit që ata shumë shpejt do e sjellin, dhe të respektojmë atë. Po që atë e respektojmë, atëherë do të kontribuojmë shumë si qytetar në mbrojtjen e ajrit dhe të ambientit tjetër. Qytetar? Rezari, a do të gjendet në njëherë zgjidhje për ju ofrojmë? Po, do të gjendet. Nivellet shqetësuese të ndotjes së ajrit në Tetovë dhe disa qyteteve të vendit disa herë kanë bashkuar të gjithë qytetarët dhe organizatat ekologjike, por kur nuk është ndërmarrë asgjë. Indeksi i ndotjes në Tetovë dje ishte 101.22, ndërsa sot akoma më i lartë, 101.35. Sa për krahasim, në Stokholm të Suedis indeksi i ndotjes është 10.80.